Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, është vënë në shënjestër mandati i tij si bashkiak i Tepelenës, por Tërmet Beçi ka vendosur të kundërpërgjigjet me investimet e tij. Dalin datat kur do të plotësohet formulari A1 dhe A2Z për maturantët e vitit 2017. Qarkullonte me emër të rrem, por është vënë në prangë nga policia e Gjirokastrës një 44 vjeçar. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, ju mëngjesish me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Është vënë në shënjestër mandati i tij si bashkiak i Tepelenës, por Tërmet Beçi ka vendosur të kundërpërgjigjet me investimet e bëra në qytet. Është vënë në shënjestër ditë e fundit sidomos pas deklaratës së prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla, i cili tha se për kryebashkiakun e Tepelenës ka nisur procedimi penal për falsifikim dokumentash, por duket se Tërmet Beçi krenohet me punën që ka bërë në qytetin e tij dhe deklaratat politike nuk e tremin as pak. Me krenari ai thotë se vitit 2014-2017 në qytetin e Tepelenës janë hedhur vetëm nga qeveria shqiptare nëpërmjet fondit të zhvillimit 412 milion lekë të reja, vetëm gjatë vitit 2016 nga fondet e bashkisë janë hedhur për investime 15 milion lekë të reja. Çfarë ka bërë Tërmet Beçi në këtë qytet? Fjalët janë pakta, flasin vetë veprat. Ato çka ka bërë Tërmeti ka bërë në mbështetje të qeverisë dhe të kryeministit Edi Rama, kemi bërë revolucion total në këtë qytet ose në këtë njësi vendore të mbytur me investime, që nga hyrja, që tek sheshit e qendra dhe jo vetëm në infrastrukturë, por në të gjitha institucionet shkollore, parashkollore, në infrastrukturën e ish zonave rurale, investimet, jemi akoma në punë edhe sipër, në qoftë se më lejoni që me pak fjalë ti citoj çfarë kemi bërë ne që mbas 2013-s në 2014-n dhe në 2017-n. Shumë ato tale investimeve në bashkinë e Tepelenës zënë vlerën 7 miliard lekë. 7 miliard e disa qindra lek që të jem i sakt në çfarë them. Pikë së pari ne kemi filluar rikonstruksionin e kopshit Murat Koçiu në vlerën 5.232.000 lek, rikonstruksionin e sheshit në hyrje të Kalas, vazhdimin në hyrje të qytetit, rrugën batalioni Baba Abaz, ngrojen e disa institucioneve si të kopshi Murat Koçiu, do të thoshja konstruksion të shkollës mesme të përgjithshme Abasheu, në shkollën 9 vjeçare në Hormov dhe jo vetëm nga fondi i zhvillimit të rajoneve, jo vetëm me mbështetje të qeverisë, por ne kemi kryer investime dhe nga donatorët huaj, si shembulli konkret është në shkollën e Hormovës. Rrugën e Kurveleshit në vlerën aktualisht 5 milionë e disa lek, që të jemi sakt, që të mos them shifrat sakta, qendrën e Nivicës, rrugën Pasarel Dragot, fshat Dragot që lidh 5 fshatra, ndoshta lidh edhe zona të bashkisë me Maliaj, se tashmë jemi në dy njësi vendore, njësia e Tepelenës dhe njësia e Maliaj. Aktualisht jemi duke përfunduar batalionin Baba Abaz, kemi filluar lagjen 15 shtatori, qendrën multifunksionale ish palestrën dhe gjithë rikonstruksionin e lagjes 15 shtatori që më thëmë nga spitali dhe deri tek palestra. Jemi në punë sipër, jemi në vazhdimsi, hovi jo nuk do të ndërpritet këtu, kemi dhe disa projekte që presin tani zbatim nga mbështetja e qeverisë, por mbi të gjitha si asnjëherë në këtë njësi vendore ne kemi kryer investime duke e marrë dhe duke në këto bashkitë e vogla ose njësitë administrative investime nga vetë buxheti të ardhurave, si asnjëherë. Në vitin 2014 dhe në vazhdim kemi investuar në buxheti jon nga të ardhurat shumën 15 milion e disa lek. Aktualisht në vitin
Aktual që jemi 2017, kemi parashikuar vlerën 17.300.000 lek të reja që do të investojnë jo vetëm në ish bashkinë Tepelen, por tashmë dhe në zonat rurale. Tërmet Peçi në zgjedhjet lokale 2015 mori mandatin e dytë në krye të bashkisë Tepelen, por ligji i dekriminalizimit po e vën në pikpyetje mandatin e tij. Në bazë dokument deklaruar nga Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, kryetari i bashkisë Tepelenës Tërmet Peçi është dënuar me vendimin e formës së prerë nga gjykata e Tepelenës për falsifikim dokumentash. Për këtë rast ai është dënuar me 150.000 lekë gjop dhe dënimi nuk e ka pasqyruar kur është pyetur për ligjin e dekriminalizimit. Dalin datat kur do të plotësohet formulari A1 dhe A1Z për maturantët e vitit 2017, duke nisur nga 25 marsi deri në 5 prill do të plotësohet formulari A1. Publikohet kalendari se kur do të plotësohet formulari A1 dhe A1Z nga maturantët për vitin 2017. Duke filluar nga data 25 mars deri në 5 prill, të gjithë maturantët do të plotësojnë formularin A1 sipas datave për çdo qytet. Ndërkohë formulari A1Z do të plotësohet nga data 6 deri në 10 prill. Aplikimi për provimet e maturës shtetërore në formularët A1 dhe A1Z fillon në portalin qeveritar e Albania dhe përfundon në portalin e maturës shtetërore online. Aplikimi në portalin qeveritar e Albania duhet kryet në periudhën 15 deri në 30 mars 2017. Aplikimi në portalin maturës shtetërore 2017 do të kryet në periudhën 25 mars 10 prill 2017 sipas kalendarit të publikuar nga KP. Formulari A1 plotësohet online vetëm nga maturantët e vitit shkollor 2016-2017. Aplikimi online me formularin A1 bëhet në shkollën ku maturanti vazhdon mësimin. Procesi plotësimit të formularit A1 ndiqet nga një person i ngarkuar nga drejtoria e shkollës që quhet mbikëqyrës. Formulari A1Z plotësohet nga kandidatë që kanë përfunduar shkollën e mesme para vitit 2017 dhe që kanë detyrim për të dhënë njollëse disa provimet maturës shtetërore. Kandidatët që kanë kryer errësimin e mesëm jashtë vendit dhe pasi kanë bërë njësimin e diplomës në komisionin përkatës së ministrisë, rezulton se kanë detyrim për të dhënë njollëse disa provimet maturës shtetërore. Kandidatët që kanë përfunduar shkollën e mesme në Shqipëri ose jashtë vendit që nuk kanë detyrim për të dhënë provimin, por që duhet vazhdojnë studimet në institucionet e arsimit të lartë. Plotësimi online formularit A1Z për kandidatët bëhet në shkollat ku kanë kryer arsimin e mesëm ose në shkollën e përcaktuar nga KMSH-ja vend banimit. Nëse shkolla e mesme që ka përfunduar është e mbyllur, kandidatët për plotësuar formularin A1Z duhet paraqiten te mbikëqyrësi një vërtetim të lëshuar nga shkolla ku kanë dhënë provimet. Vërtetimi veç gjeneraliteteve duhet të ketë edhe këto të dhëna: provimet e detyruara dhe vlerësimet e shkallëzuara të secilit provim. Nëse ato rezultojnë të fituara nga kandidati, provimet me zgjedhje dhe vlerësimet e shkallëzuara të secilit provim, nëse rezultojnë të fituara. Vërtetimi pas përfundimit të aplikimit i bashkangjitet kopjes së formularit A1Z që mban shkolla dhe dorëzohet në AKP. 5 ditë pas përfundimit të aplikimeve, procesi plotësimit të formularit A1Z ndiqet nga një person i ngarkuar nga shkolla që quhet mbikëqyrës. Shohim informacione që vijnë nga Rendi, qarkullonte me emër të Rem, por është vënë në prangë nga policia e Gjirokastrës, një 44 vjeçar nga Kuçova. Qarkullonte me emër të Rem, por kapet nga policia, një 44 vjeçar nga Kuçova. Specialist sektorit të hetimit të krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër bën me dije se vunë në prangë shtetasin për parim vota 44 vjeç banues në Kuçovë. Arrestimi i këtij shtetasi u bë pasi në datë 15/3/2017 në Gjirokastër është ndaluar për kontroll nga shërbimet e policisë dhe ka paraqitur dokument identifikimi grek me gjeneralitetet e shtetasit me iniciale FF, 42 vjeç banues në Mursi, Sarand, dokumenti i cili mban fotografinë e tij. Shtetasi për parim vota është personi shpall në kërkim nga drejtoria e policisë vendore Kuks, pasi prokuroria Kuksit e ka dënuar me urdhër ekzekutiv të vendimit penal të gjykatës apeli Shkodër, e cila ka caktuar masën sigurisë arrest me burg për veprën penale falsifikim të letër njoftimi pasaportave ose vizave. Gjithashtu kushtetas nga Interpol Tirana është shpall në kërkim pas Interpol Roma. Në datë 25/10/2013 ka bërë shpall në kërkim ndërkombëtar ku gjykata e Milanos Italie ka dënuar me 6 vjet burg për veprën penale shfrytëzim të prostitucionit dhe pjesëmarrje në organizata kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprimet e mëtejshme. Shpëmendet shohim informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti Amerikan Donald Trump i mbrojti komentet e tij të pavërtetuara nga provat se Barack Obama kishte përgjuar kullën Trump vitin e shkuar. Në një deklaratë për Fox News, Trump tha se të tepërt përgjimet mbulojnë një fushë të gjerë. Mendoj se gjatë javën vazhdim do të merren vesh për disa gjëra vërtet interesante që do të bëhen publike, deklaron Trump, duke shmangur komentin e gazetarit se si president ai ka fuqinë të gjejë prova për diçka nëse këto ekzistojnë. Obama, i cili më herët i ka mohuar akuzat për përgjimin e Trump, diçka për të cilën i shefi i spionëve dhe disa ligjësve, tha
se nuk kanë parë ende prova. Figura e fundit veterane që hodhi dyshime mbi pretendimet se presidenti ishte kreu republikan i Komitetit Dhomës Ulët për Inteligjencën, Devin Nunes, tha se nuk beson se ka pasur një përgjim të kullës Trump. Ky fundi ndërkohë ka kërkuar Kongresit që të këto akuza, megjithse nuk ka siguruar prova si pjesë e hetimit për përfshirjen e pretenduar ruse në zgjedhjet e vitit të shkuar. Kryeministri Mark Rutte triumfon në zgjedhjet e përgjithshme në Holland duke shënuar një fitore të parë në Europë ndaj populizmit, megjithse rivali i tij Geert Wilders u rendit pas tij. Rutte i drejtohet kështu mandatit të tij të tretë duke u konfirmuar si një prej politikanëve më të suksesshëm në Holland. Presidenciale drejton partinë e tij VVD që prej vitit 2006 dhe vendin që prej 2010-s, duke qenë arkitekti i kapërcimit të krizës ekonomike. Mesazhi i tij liberal i bashkimit të tolerancës bindi shumicën holandeze që votuan për vazhdimsinë e politikave të tij. Por analistë mendojnë se shumë votues u bindën vetëm së fundit të votojnë për Rutte, pasi ai nuk i bindi presionit të madh nga Turqia, pavarësisht përballjes fort diplomatike, duke treguar dhëmbët atëherë kur duhej. Pritet që së shpejti Rutte të lajmërojë koalicionin e ri qeverisës që duke parë suksesin e dytë të fundit nuk ka pse të paraqesë dyshime të mëdha. Humsi zgjedhën në krahun tjetër është Geert Wilders, i cili e bazoi platformën e tij politike në mesazhe kundër emigracionit dhe rrezikut që po vjen nga islamizmi i Hollandës, duke parashikuar humin lideri i Partisë Lirisë, që më herët tha se rezultati i zgjedhjes ka rëndësi pasi revolucioni i nisur nuk mund të ndalet. Me mesazhin Hollanda e përket holandezëve, Wilders premtoi se do të nxirrte vendin nga BE-ja, do të mbyllte xhamitë dhe do të ndalonte Kur'anin. Mesazhin e tij mori mjaftueshëm, por jo mjaftueshëm sa për të bërë ndryshimin e madh dhe humbja e tij që qetësojnë ndjeshëm vendet e tjera europiane, sidomos ato që së shpejti do të përballen në zgjedhjet si Franca dhe Gjermania, ku forcat populiste kanë fituar mjaft terren. Pak ose dyshim që është gjetur mëngjesin së mërkurës në Ministrinë Federale të Financave në Berlin, me marrëdhënie vetë ministrin gjerman Wolfgang Schäuble, i është gjetur dërguesi. Sipas adresës së shkruar, ai është zënë sekretarin e Partisë Demokracia Re në Greqi, Andonis Georgadis. Vetë politikani grek që është lajmëruar nga ministri i mbrojtjes së qytetarit Nikos Toksas në një postim në Twitter ka pohuar: "Vat keq është vërtet se unë nuk bëj shaka. Shënjestrimi im nga terroristët është i vazhdueshëm." Policia greke është informuar se pak kanë fjalë që përmbante një mekanizëm shkrehës dhe lëndë eksplozive të fuqishme është postuar nga një zyrë poste e kryeqytetit grek, fakt që vërtetohet nga pullat e vulat zyrtare. Anterori grek ka kërkuar prej organeve gjermane më shumë informacione veçanti për instalimin elektrik dhe komunizmit, shpërthyes dhe hollësi të tjera që mund të ndihmojnë tim në çështjet dhe gjetjen e autorëve që kanë përdorur emrin e politikanit grek. Në të njëjtën kohë kanë nisur hetimet për përcaktuar nga cila postë është postuar pakua dhe si ka kaluar nga kontrolli në aeroport ku është dërguar në Gjermani. Vlen të përmendet se në orët e para të mëngjesit të së mërkurës te Liberia në kryeqytetin grek, që kanë pronësuar zonë sekretari i Demokracisë së Re Andonis Georgiadis, në emër të cilit është dërguar pakua bomb, ka shpërthyer një bombë artizanale pa shkaktuar dëme të mëdha. Edhe në të kaluarën grup terrorist grek, komploti i celulave të zjarrit ka dërguar pakua bomb në zyrat e kancelares Merkel në Berlin. Te zyra e ish kryeministit italian Silvio Berlusconi, ndërsa zbuluan në aeroport dhe paku për zyrtarë të tjerë europianë. Të paktën 25 persona kanë vdekur këtë mërkur pas një sulmi kamikaz në kompleksin kryesor të gjykatës në kryeqytetin Sirian Damask. Sipas asaj që raportojnë media shtetërore, në të dytin sulmi bomb që tronditi zemrën e Sirisë brenda 5 ditëve. Televizioni shtetëror Sana informon se një militant ka hedhur veten në erë brenda pallatit të drejtësisë në zonën qendrore të Hamideit, pranë qytetit të vjetër. Një burim nga policia lokale tha për televizion në fjalë se nga raporte paraprake mësohet të kenë dëruar jetë 25 persona, ndërsa të plagosur ende nuk janë saktësuar. Sulmi vjen për vjetorin e 6 të nisjes së kryengritjes kundër president Bashar al-Assad, ajo që nisi në kuadrin e pranverës arabe kundër regjimit autokratik në disa vendlindje të mesme, është kthyer një prej luftave brutale që ka tërhequr vëmendjen e fuqive rajonale dhe botërore. Aktivistët thonë se mbi 320.000 njerëz janë vrarë dhe 11 milion të tjerë janë zhvendosur që prej luftës civile. Sulmi i kësaj të mërkurë vjen pasi dy bomba të hedhura në kryeqytet gjatë shtunës, që kanë të vrarë të paktën 40 persona, shumica të cilëve pelegrim musliman shiit nga Iraku, që kishin ardhur për vizituar varrezat antike jo shumë larg qytetit të vjetër. Pas shurimit të shtunës, u tha se ishte grupi xhihadist i lidhur me Al-Qaeden, ndërsa për sulmin pallatin e drejtësisë ende nuk ka një përgjegjës. Edhe si më të jetë, shqiptarët janë të dhënë pas jetës virtuale, përdore Facebook-un më shumë se rajonit dhe gjithë vendet e BE-së. Shqiptarët, sidomos të rinjt, rezulton se janë ndër përdorusit më të lartë të Facebook në rajon, por dhe në krahasim me vendet e Bashkimit Evropian. Sipas Internet World Star, që publikon të dhënat për përdorimin e internetit, në Shqipëri janë rreth 1.4 milion përdorues të Facebook-ut. Për një popullsi rreth 2.8 milion banor, norma penetrimit të Facebook-ut është gati 50%, çka do të thotë sa gjysma e njerëzve në Shqipëri janë përdorues së rrjetit më të madh social në botë. Të dhënat i përkasin vitit 2016. Penetrimi i internetit në Shqipëri është rreth 60% në krahasim me rajonin shqiptarët janë më të dhënë ndaj Facebook-ut.
Në Bosnjë-Hercegovinë norma e penetrimit në Facebook është 38.8%, ndonëse përdorusit e internetit janë më të lartë se në Shqipëri, duke arritur në 68.1%. Në Maqedoni penetrimi përdorusve të Facebookut është 47.6% dhe në Serbi por edhe 47%. Në Kroaci 40.4%, Malizi është në nivele të krahasueshme me Shqipërinë rreth 49%. Shqiptarët e Kosovës që kanë një normë përdorimi interneti shumë të lartë se Shqipëria, në 80.9% e përdorin më pak Facebookun me një normë penetrimi 45.7%. Bashkimi Evropian ka penetrim më të lartë i internetit për 80.1%, pavarësisht se kanë akses të lartë në internet. Evropianët duket se nuk preferojnë të shpenzojnë kohë duke u marrë me rritjet sociale. Norma e përdorimit e Facebook në Bashkimin Evropian është 48%. Nga vendet e BE-s, rrjetet sociale janë më popullore në Malt me 75%, Çipro 72%, Danimarkë 66%. Shembulli i përdorimit eficient të kohës është Gjermania që ndoshta ka një penetrim interneti gati 90%. Përdorusit e rrjeteve sociale janë vetëm 38%. Përdorusit më të pak të rrjeteve sociale janë Rusi me 8.2%. Me një popullsi prej 146 milion banorësh, Rusia ka vetëm 12 milion përdorues në Facebook. E krijuar në vitin 2004, Facebook është rrjeti social më i gjerë në botë. Në tremurin e fundit të 2016-s, Facebook kishte gati 1.86 miliard përdorues mujor aktiv. Në tremurin e 2012-s, numri përdorusve aktive ka kaluar 1 miliard. Përdorues aktiv janë ata që kanë hyrë në Facebook gjatë 30 ditëve të fundit. Shumë momentit shohim dhe parashikimin e modit, le të ndjekim grafika. Gjurokastër.com Dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge Gjurokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modit, përfundojmë këtu edicionin informativ, televizionin Kanal 7, në shoqërinë e programit në vijim bashkë mirëpafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.